Përshëndetje gjithëve. Sot është një ditë e veçantë për procesin e vaksinimit, sepse kemi nderin dhe kënaqësinë të mikpresim shefin e madh të Pfizerit, i cili mund ta them me shumë nderim që është bërë një mik i hyni, një mik i Shqipërisë, na hapi derën në momentin më të vështirë, kur ne shkuam në New York për të trokitur në derën e Pfizerit në kushtet kur s'kishim asnjë perspektivë të qartë, pasi gjithë vendet e rajonit nuk u përfshin në skemën e parë të shpërndarjes vaksinave. Folëm gjatë në New York dhe edhe pse nuk na premtoi aty për aty që çështja do të zgjidhej, na dha fjalën që do të bënte gjithçka për ta zgjidhur. Dhe fal angazhimit të zotit Burla, ne mundëm të marrim vaksinat më parë se sa të tjerë. Dhe edhe një herë dua që edhe në sy të gjithë opinionit publik t'ia shpreh aty vetë në sy këtu në Shqip atë që e kam shprehur në mënyrë të përsëritur, qoft këtu, qoft në takimet që kemi pasur. Mirënjohje pa fund për këtë ndihmë në mbrojtje të jetës qytetarëve tanë.